Një person ka rënë në prangat e policisë së Elbasanit pasi është kapur duke transportuar me furgon emigrant të paligjshëm kundrejt fitimit. Ky shtetas u kap në flagrancë nga shërbimet e komisariatit të policisë Elbasan në unazën e qytetit, duke transportuar me furgon 4 emigrant nga Pakistani me qëllim kalimin e paligjshëm të tyre të kufirit. Operacioni për arrestimin e tij u bë nga seksioni për hetimin e trafiqeve të paligjshme të drejtorisë vendore të policisë Elbasan, në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë Elbasan, në vijim të punës për godinë e aktivitetit kriminal të dhënjes ndihmë të shtetasve të huaj kundrejt fitimit. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan automjeti dhe 2 celular, ndërsa prokuroria po zhvillon hetime të tjera lidhur me aktivitetin e paligjshëm të këtij shtetasi.